Presidenti francez Emmanuel Macron filloi të diele një vizit shtetërore 3 ditore në Gjermani e para një presidenti francez në 24 vjet. Vizita shtetërore zhvillohet me ftesë presidentit gjerman Frank-Walter Steinmeier. Sipas zyrës së tij, gjatë kësaj vizite do të theksohen marrëdhëniet unike mes dy vendeve. Me njerë pas uljes në Berlin, Macroni tha se partneriteti mes Gjermanisë dhe Francës është i domosdoshëm për Europën. Marrëdhëniet franco-gjermane janë të domosdoshme dhe të rëndësishme për Europën. Ne duhet të përballemi me një dëshirë imperialiste në Europë. Kjo supozon rritjen e marrëdhënieve franco-gjermane, tha ai duke ju referuar pushtimit rus të Ukrainës. Macron hodhi poshtë pretendimet se marrëdhëniet mes dy vendeve kanë filluar të ftohen. Kjo nuk është e vërtet. Ne po ecim për para, tha Macron. Para konferencës së shtypit, një loj futbolli në tavolin mes dy presidentve, që përfundoi në barazim, 1-1. Ndeshja erdhi gjatë vizitës shtetërore, me rastin e 75 vjetorit të kushtetutës gjermane. Presidenti gjerman Steinmeier tha se pavarësisht pikpamjeve të ndryshme, Berlini dhe Parisi arrin në fund gjithmonë në një marrëveshje. Nëse Gjermania dhe Franca bien dakord, atëherë mund të arrihet shumë në Europë, tha ai. Macron paralajmëroi kundër rritjes së autoritarizmit, duke ju referuar sondazheve që sugjerojnë se partitë ekstremit të djathtë mund të fitojnë më shumë mbështetje në zgjedhjet e ardhshme të parlamentit të BE-s. Ai shtoi se nëse djatha ekstreme do të kishte qenë në pushtet në Europë vitet e fundit, historia nuk do të kishte qenë e njëjtë, duke ju referuar krizave si pandemia e COVID-19 apo lufta në Ukrainë. Ne kemi nevojë për një aliancë të demokratëve të Europës, tha Steinmeier. Të dy liderët do të udhëtojnë në disa rajone të Gjermanisë. Sipas zyrës së Steinmeier, dita e dytë dhe e tretë e vizitës së Macron do të përfshijë ndalesa në Dresden dhe Münster. Franca dhe Gjermania kanë shfaqur mosmarrveshje për një seri çështjesh, duke përfshirë luftën në Ukrainë. Në fillim të këtij viti Macron tha se vendi i tij nuk përjashton dërgimin e trupave ushtarake për të mbështetur Ukrainën, gjë që shkaktoi përgjigje kritike nga kancelari Olaf Scholz. Parisi ka treguar gjithashtu dëshirën e tij për të krijuar autonomi strategjike për Bashkimin Evropian, që do ta bëjë bllokun më pak të varur nga Washingtoni. Franca ka shprehur shqetësim për vendimin e Gjermanisë për të bler vazhdimisht pajisje ushtarake, kryesisht të prodhuara nga SBA-ja. Udhëtimi i Macronit vjen 2 javë përpara zgjedhjeve europiane dhe sondazhet tregojnë se koalicioni i tij është përpara partisë ekstreme të djathtë, Tubimi Kombëtar. Ky i fundit ndërpreu aleancën me partin Alternativa për Gjermaninë pas komenteve të bëra nga kandidati Maximilian Krah i forcën para ushtarake naziste, SS.